Pra, Serbia nuk e ka pranuar këtë realitet, shpërbërjen e ish Jugosllavisë, siç nuk ka pranuar bashkimi së Rusia shpërbërjen e bashkimit sovjetik. Dhe sa më shpet të frenohet Rusia në njërën anë, dhe Perëndimi duket që e ka kuptuar pak me vonesë këtë mësim, kujtoj këtu për shkakun 2014, pas aneksimit të Krimes, me gjithë kolegët që takohesha, në nxë thonin pas takimit, e po Krimea tani i takon Rusisë, sepse historikisht ka qenë e Rusisë. Pavarësisht se në deklarime thonin që mbështesim integritetin territorial e kështu me radhë. Të vetmit të zëshëm që nuk e pranonin status quo ishin polakët dhe baltikët. Por kjo nuk i pengoi as Shtetet Bashkuara të Amerikës për ish vërtetës, as Gjermaninë e Angela Merkelit dhe as Francën e François Hollande-it apo Emmanuel Macronit më vonë për të bashkëpunuar me Rusinë sikur asgjë s'kishte ndodhur. Ndërkohë avancimi von kjo vetëm diçka zoti Bushati e kanë fjalën për Serbinë, pra ndryhyrja në kohë. Ne shpjeguam pak më herët mënyrën se si e sheh bashkimi evropian qasjen e saj ndaj Serbisë. Pikrisht, ky është momenti i përqafimit të vërtetës ose i takimit me të vërtetën. E para për BE-n, do të jetë një aktor gjeopolitik apo jo? Pra, do të kërkoj dhe çfarë kërkon BE-a me këtë këndë të Europës? Në radhë parë me 6 tonë në Ballkanin Perëndimor apo me 6 vende? E ka ndarë realisht mendjen Bashkimi Evropian që do të ketë një zgjerim me vendet tona? Në rast se e ka ndarë mendjen, atëherë duhet të kërkoj aleat në shoqëritë respektive. Dhe e vetmja mënyrë për të ecur përpara është rrethimi i Serbisë me histori suksesi. Në rast se Shqipëria i bën detyrat e shtëpisë, Shqipëria duhet të ecë përpara dhe duhet i tregohet Serbisë ja rasti suksesit. Në rast se Mali i Zi bën këtë gjë, e njëjta gjë. Në rast se Kosova bën këtë gjë, e njëjta gjë. Dhe elementi i dytë është për sa i përket vendeve tona, e kanë ndarë mendjen, duan që të shkojnë drejt Bashkimit Evropian, duan të ndërtojnë një model që e lufton fort krimin dhe korrupsionin. Besoj ndoqët sot Julia Navalnin. Çfarë than Parlamentin Evropian? Nuk mjafton ta një rezolut për dënuar Putinin. Putini nuk shkundet nga pushteti regjimi ti me format tradicionale, pra me sankcione, me nota diplomatike, apo me rezoluta. Duhet një luft e pa kompromis qelizore kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Ky model i korrupsionit dhe krimit të organizuar që projektohet edhe në shoqëritë tona, në një njëra një tjetër, i ka këto lloj i refleksionesh dhe këto lloj lidhjesh. Dhe prandaj ne duhet dëshmojmë vullnet çelikt që jemi për një model tjetër. Dhe nga momenti që ne do të fillojmë dhe do të numrojmë rezultatet të këtij modeli tjetër, ne nuk do të bëjmë së bashku një diskutim mbi një tekst deklarate Rada Kort Vučići këtu apo Srada Kort Vučići këtu. Sepse ne do të kemi mundësi që të themi deoligarkizimi i Ukrainës në rastin e Shqipërisë, Malit Zi, Serbisë, Maqedonisë Veriut, Kosovës, Bosnjës, ka ndodhur shumë më përpara. Ka ndodhur në këtë mënyrë, në këtë mënyrë, në këtë mënyrë, në këtë mënyrë. Pra, këto janë çështjet të cilat mendoj që janë shumë të rëndësishme për të trajtuar në këtë format ndoshta në periudhën e vim.